Kryebashkiaku i arrestuar i Tiranës, Erion Veliaj, vijoi sulmin e tij të radhës me drejtësinë, teksa pak ditë më parë, paditi në gjykatën administrative prokurorin e SPAK-ut, Ols Dado. Në fakt, hetimet janë kryer nga dy prokuror, Ols Dado dhe Altin Dumani, por këtij të fundit nuk guxon t'ia përmend emrin, ndërsa ndaj Dados ka lëshuar mashtrime me shumicë deri në institucione të rëndësishme ndërkombëtare. Kërkesë Padia, drejtuar gjykatës administrative të Tiranës, mban datën 20 janar 2026, përmes së cilës kryebashkiaku i arrestuar me 13 akuza të rënda penale kërkon nga qelia e tij shkarkimin e Dados dhe shpalljen e emërimit të tij të paligjshëm. Velia i çon një padi për të nxitur një konflikt me prokurorin Dado, pas sulmeve të përsëritura që tregojnë frikën e zdromsit për përballjen me drejtësinë. Kallëzimi ndaj Dados përban hije të errta të veprimit të Veliajt, përmes bashkëpunëtorëve të tij 99-qa të shumë akuzuar apo nën hetim për vepra të ndryshme penale. Kjo padi, sipas burimeve pranë stafit të Veliajt, mban autorsinë dhe fshihet edhe një emër me akuzë apo dhe në hetim nga SPAK-u, ai është 99-shi Plarent Ndreca. Por si lidhet Ndreca me çështjen e Veliajt dhe padin ndaj Dados? Siç është tashmë e publikuar me fakte të dhëna zyrtare, Ndreca është një ish 99-sh, kthyer në rilindas dhe bashkëpunëtor i ngushtë i zdromsit të Bashkisë Tiranë, siç vetë quhet kryebashkiaku. Ndreca ka ushtruar disa funksione publike. Ai ka qenë edhe deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Ndreca nën akuzë. Më datë 27 nëntor 2024, përmes një njoftimi, prokuroria e posaçme bëri me dije se dërgoi për gjykim 16 persona për shkelje në tenderat publik, mes të cilëve edhe Plarent Ndrecën. Plarenti, Pjetër Ndreca, akuzohej nga SPAK për kryerjen e veprës penale, shkelja e barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike, kryer në bashkëpunim, parashikuar nga neni 258-255, sipas parashikimit para ndryshimeve të bëra me ligjin numër 43, Birsi 2021. Shkeljet rezultonin të kryera gjatë procedurave të një tenderi në kohën kur Ndreca mbante detyrën si sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme, kur institucioni drejtohej nga Sander Leshaj. Në anë atë kohë, publikoi edhe skandalin e blerjes së një mjeti luksoz në kohën e pandemisë. I njohur si mik i lugusht i kryebashkiakut të arrestuar, Ndreca jo në pak raste ka shfaqur qëndrimet e tij publike pro Veliajt, por edhe talentin e tij si jurist për trajtimin e çështjes në gjykatën kushtetuese. CNA ka mësuar nga burime të konfirmuara se përpilimin e kërkesë padis ndaj prokurorit Ols Dado e ka përgatitur Plarent Ndreca në rolin e kamikazit politik apo të paditurit jurist pas firmës së Veliajt. Padia është shuar në gjykatën administrative. Në këtë mënyrë, Veliaj dhe Ndreca, të bashkuar si dy njerëz të skandaleve dhe të akuzuar nga drejtësia, kanë vepruar sërish kundër SPAK-ut dhe kanë vijuar sulmet ndaj një prokurori që thjesht bën detyrën e tij, vetëm e vetëm që Dado të tërhiqet nga çështja për konflikt interesi. Erion Veliaj dhe Plarent Ndreca duken të koordinuar me skenare nga më absurdet. Rasti i sulmit ndaj prokurorit Ols Dado tregon qartë fytyrën e zyrtarëve të korruptuar, se kanë të njëjtin hall, pasi duan me domos t'i shmangen drejtësisë me procedura dhe teknikalitete nga më të ndryshmet. Drejtësia vonon, por nuk harron edhe për prepotentët, arrogantët apo mashtruesit publik që vinë nga politika apo jashtë saj.